Stereospace përjetëson atë brez shkrimtarësh, të cilët me përpjekjen e tyre për të hedhur themelet e letërsisë sonë të re, u bën promotor të zhvillimit të artit dhe kulturës shqiptare. Ky brez, sa i apasionuar, aq dhe i stërmunduar, duke rendur përmes errësirës, ditën që penën e tyre ta tjetër sonin përmes penës dhe diturisë. Krimtaria e gjërë e tij zë fill me romanin Pse. Ky tekst u bë pjesë e klimës letrare të viteve 30 të shekullit të kaluar. Duket ka prekur plagën me shumë të rinjve, pa që bëri buj në vitet që a i doli në 35-ën, e këtej, që u botua dy herë, njerë në Korçë edhe njerë në Tiranë, para shqirimit, dhe para shqirimit u anë atë mua, si të tua që thonjëza, por u botua në Kosovë disa herë. Të është i pas viteve 90, të është ribotuar këtu disa herë. Stereospace shkroi dhe botoi romanin e tij kur ishte fare i ri, kohë kur ishte në ndikimin e letërsisë moderne europiane dhe të shkollave filozofike të atyre viteve. Ai guxoi dhe talenti i tij krijues i spikatur i dha letërsisë sonë një etalon të ri krijues, etalonin e gërshetimit të krijimit letrar me meditimin e drejtpërdrejt filozofik të mishëruar në figurën e heroit të veprës. Së fundi i romani Pse është përkthyer në gjuhën angleze dhe gjendet në Amazon, duke shenjuar një ngjarje në letërsinë shqipe. Dhe si familje është gjë e madhe kjo, që pas 80 vjetësh të botimit të romanit në shqip, botohet në anglisht. Po të ishte ai do fluturonte. Shkrimtari Stereospace mbetet një nga prozatorët më me emër në letërsinë shqipe të fillimit dhe mesit të shekullit të 20. Romani i tij Pse ka lënë gjurmën e vet në themelin e prozës moderne shqiptare.